Le Diana poston foto meme vlanin, Antonella i komenton. Pavarësisht shereve dhe debateve të forta që ndodhin në studion e emisionit, duket se në prapasken gjërat janë më të buta dhe më të qeta. Edhe këtë e tregojnë vetë konkurentët me postimet që bëjnë në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një ditë më parë, Lediana ka postuar një foto të bukur kur shfaqet me Mevlanin. Ajo u bën një pyetje ndjekësve të saj. A shkojmë? Teksa shumë fansa i komentojnë se janë shumë perfekt, apo edhe ju të kënaqni zemrat, por komenti që merr menjëherë vëmendjen e të gjithë është ai i Antonelës, e cila ka treguar që në fillim se ka një pëlqim për Mevlanin dhe i ka thënë jo. Ka shkruar Antonella, ndërkohë se ka pasur reagime të shumta menjëherë, ku dikush i shkruan se i ke bër follow, se nuk duhet zëmbes. Thank you.